Vitet 2015 do të gjithë shqiptarët më të pasur apo më të varfër? S'ka të rëzi. Me këtë of nuk ka për të patur më mirë. Nuk ka. Përse jeni kaq pesimist? Jam se e shikoj. Është ndarë partit. Koha e ka treguar që shqiptari nuk është me ekonomitë që kërkohet e jetesës që të jetë me evropianët. Nuk është afruar diku asnjëherë. Sipas jush, përse do të jemi më të varfër? Ajo është punë politikës. S'ka të bëj populli. Me sa besoj unë, më të varfër jam më të pasur. Yes. Shumë nis shumë dobët. Pa punësi e madhe, populli gjithmonë po fuga disën si të nëllatë, po bje nga ekonomia. Pra jeni pesimist? Po, po, kjo s'ka diskutim. 2015 do të gjejmë më të vrafër, si pas kësaj që shonë neve. Në qonë të ndryshon, atëre ka tjetër punë. Përse? Përse? Ne shikojmë se taksat po ngrihen, çdo gjë që është premtuar nuk është realizuar, për shembull do thanë që to legalizim do bëjmë pa lekë, ato jo vetëm pa lekë, po dhe më shumë dhe 1.300.000 lekë, 300.000 lekë më shumë. Bëjmë e këshu dhe të tjerat me ratë, pra këto janë shenja që nuk do tjetë me mirë. Më të varfër, po. Përse? Nga të gjitha, nga të tastimin, nga të gjitha janë shtuar, nga të dritat, me fukare. Me 15 të gjithë shqiptarët më të varfër apo më të pasër, si e gjikoni jo? Për menimin tim, më të pasër. Përse? Përse, po gjërat përshkojnë në vëndë që duen. Qeveria i ka gjërë punës, do mbaj premtimet, dhe çdo gjë do bëhet më mirë për po. Vitet 2015 do të gjejë shqiptarët më të pasur apo më të varfër? Ne kemi shpresa për të më tepër të pasurohemi, po sipas të rrezis nuk ka asnjëfarë shansi për të pasuruar vitin që vjen. Përse? Nuk ka perspektivë. Është bërë një rrëmujë e madhe në çdo vend. Vitet 2015 e gjenë shqiptarët më të pasur apo më të varfër? A do personalisht nga unë, mu më gjenë më të pasur. Edhe mu është, më të pasur. Më të varfër, dhe se janë shtu edhe takset, vdojnë gjelbrime, fote, drita, gjona, ato e nuk ka as rrug, pas drita, as gjona. Pra shtuën takset, merë dritat. Gjithë se shqiptarëve si kanë pagu, të rritash, nuk i kanë pagu dritat. Tash, leqë jo merë paret, po shtu edhe taksin. Dhe më thënë, del dy fesht tash, i del te për ati, paguj taksa, paguj ata puna, si vend nuk ka, dhe ajo i te prohet aj, e në gjërë shqiptari vetë në gjepa, se s'ka si gjo. Pra më të varfër? Më të varfër, kur i merë taksa, të ku e merë gjitha, tepër, tepër, tepër.